Edi Ramës i pëlqen që të harrohen bëmat e tij dhe të qetës si e gjithë afera inceneratorëve. Por gjysmë miliard euro nga djersa dhe kursimet e këtij populli janë këmban kishe dhe thirrje e ezanit për çdo shqiptar që e do Shqipërinë më shumë se partinë. Do të listojmë sot kallëzimet penale ndaj të pandehurit Alqi Bllako, ish deputeti Rilindjes, bashkëpunëtori ngushtë i Edi Ramës, tani dëshmitar që nuk e lënë të pendohet, sepse i kanë bërë një ofertë e cila nuk mund të refuzohet. Si më poshtë vijon lista e kallëzimeve penale ndaj zotërisë në fjalë. 1. Shpërdorimi detyrës parashikuar nga neni 248 i kodit penal. 2. Shkelje e barazisë së pjesëmarrjes në tendera parashikuar nga neni 258 i kodit penal. 3. Fshehje e të ardhurave parashikuar në nenin 180 të kodit penal. 4. Mospagimi taksave parashikuar në nenin 181 të kodit penal. 5. Moskryerja e detyrave nga organet tatimore, parashikuar në nenin 181 fraksion A të kodit penal. 6. Përfitim i palishëm i interesave, parashikuar në nenin 257 të kodit penal. 7. Korrupsion pasiv i funksionarve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, parashikuar në nenin 260 të kodit penal. 8. Pastrimi produkteve të veprës penale parashikuar në nenin 287 të kodit penal. Dhe 9. Moskallëzim krimi parashikuar në nenin 300 të kodit penal. Këto, të dashur miq, janë 9 veprat penale të Alqi Bllakos si 9 plagët e Gjergje Lezalis, për të cilat Edi Rama do të gjejë ndonjë motër në gjykatë që t'ja lajë e t'ja kurojë.